Disa fotografi të publikuar në faqet e tyre zyrtare në rrjetet sociale, ku gazetarja Sonila Musaj shfaqet me vellën usërie dhe enitare, ishtë banori spektaklit Big Brother VIP 2, i cili shfaqet me kostum dhëndri, kanë zitur kureshtën e të gjithëve në rrjet, e ndërsa nuk mungojnë urimet për një martesë të palajmëruar, është vetë moderatorja që shuan zërat. Ndërsa thot se nuk ka asnjë martesë, por bëhet fjalë për një set fotografik të realizuar për një promocion veshjesh. Sonila Musaj është gazetare për shumë vitesh në Ora News, ndërsa për pak javësh drejton dhe emisionin Epiqendër, një hapësir dedikuar të rësisht tematikave sociale të jetës së përditshme, por edhe çështjeve të aktualitetit, duke mos hequr dorë nga terreni, pavarësisht moderimit në studio të emisionit, apo spikerimit të edicioneve të lajmeve. Për te pasionit për profesionin, moderatori është nënë një vajze 7-vjeçare, ndërsa enitare ishte banori që u eliminua pak javë më parë nga shtëpia e Big Brother VIP, dhe tashmë i është përkushtuar dhe pasionit të tij të modelimit. Dyshe në fjalë janë miq të mirë prej kohësh dhe kanë shfrytzuar bukurinë për të bërë pjesë e një seti fotografik.